Përshëndetje të dashëmi dhe mikesha, nga kur i takuam përsëri për një video të re të gjuhës italiane. Sot do të njihemi me zgjidhimin e dytë të foljes all'imperfetto, pra në kohën e pakryer. Përpara se të fillojmë ta lexojmë, do doja t'ju japja një drejtim ose nuk e di si ta merrni, si do ose një mendim se si mund t'i bëni tani folje, domethënë ne kemi parë kohën e tashme dhe tani po marrim kohën e pakryer, që ta mbajmë mirë mend foljet. Si në të tashmë, si në të pakryer, mund të bëni një diagram ose një paraqitje kështu. Ku bëni folja prezente e tashmja e dëftores, zgjidhet në këtë mënyrë dhe nënvizoni mbaresat. Por shumë unë kam marrë këtu foljen vivere, është në kohën e tashme. Kurse këtu e kam zgjedhuar në kohën e pakryer, dhe që këshu jam në gjendje të shikoj dhe të bëj dallimet se si ndryshojnë foljet nga e tashmja në të pakryerën. Kështu ju çdo folje që keni ose që dini mund ta bëni në të tashmen dhe në të pakryer që të shikoni ndryshime dhe ta dini zgjedhimin dhe përdorimin më mirë. Ti të hidhemi para të folja jonë. Kemi foljen vivere. Vivere përkthehet jetoj, kurse në të pakryer do të thonë do të bësh jetoja. Dhe kemi io vivevo, pra jetoja. Tu vivevi, ti jetoje. Lui lei viveva, ai io jetonte. Vivevamo, vivevate, vivevano. Pra noi, voi dhe loro, numri shumës. Do e lexoj disa folje të tjera që ta kuptoni akoma dhe më mirë përdorimin e foljes all'imperfetto, në të pakryer. Kur themi vivevamo, jetonim, avevano, kishin, ero, isha, avevo, kisha, cercavo, kërkoja, c'era, ishte, partivano, niseshin, ritornavano, më falni, ktheheshin, lavorava, punonte, era, ishte, shoperavano, bonin grevë, pra nga shopero, grevë, protestavano, protestonin dhe lutavano, luftonin. Këtu është edhe ushtrimi, që thotë konjugare, zgjedhoni, pra zgjedhoni, kjo është në kone, në zgjedhimin e parë, cominciare, prendere, zgjedhimi i dytë. Ky është zgjedhimi i tretë, lëreni. Correggere, zgjedhimi i dytë. Aspettare, zgjedhimi i parë. Pra, është mirë që ti bëni këto. Mirë është akoma më mirë si e bëra unë diagramën, ti bëni edhe në kohën e tashme dhe në kohën e pakryer. Ky është edhe mësimi i ditës së sotme. Nëse keni ndonjë gjë të paqartë, lejeni te komentet. Faleminderit për vëmendje dhe më ridëgjofshi.